Këtu, në urën e Ali Pashës, po nis rrugëtimin tim drejt Beçishtit. Një fshat i lënë totalisht në harresë. Nuk e di të mendojmë për nevojat e njerëzve këtu, pra rrugët, ujësjellësi, uji i pijshëm, kanalizimet, linja e energjisë elektrike, apo të kthehemi në diçka më të bukur, tek turizmi, sepse Beçishti është vendi i prejardhjes së Ali Pashës dhe si i tillë Beçishti duhet të ishte një vend i lulëzuar, me histori, me kulturën e tij. Ku jemi sot? Sot jemi në zero. Në zero jemi. Edhe ti e pranon e unë e pranoj. Jetë është kjo që bëjmë ne, jetohet kështu. Unë ja jap e ja jap pa hapur këtij atë. Të tregoj një shembull. Po të jetë për mua vetëm. Unë them të japim çik fshat. Para ca vite ishte ai presidenti. Dhe djali jot.